Abortet vijojnë te një çështje shumë problematike jo vetëm në vendin tonë, por në të gjithë botën. Kisha Katolika dal shpesh kundër këtij fenomeni. Është lëvizja për jetën një organizatë që lutet dhe mundohet të inkurajojë njerëzit që të jenë pro jetës dhe kundër abortit. Një gjë e tillë u pohu edhe nga famulltari i Kishës Katolike Shkodër Don Vlash Palaj, që diskutoi për këtë çështje që ka shumë keq kuptime. Në Kishë ekziston një lëvizje shumë e fuqishme anë Marbots, quhet lëvizja për jetën, e cila lutet edhe mundohet me solidaritetin e saj me inkuraju njerëzit që t'jenë gjithmonë pro jetës, e kur pro vdekjes, si që ashtë edhe aborti. Në lidhje me këtë çështje ka shumë keq kuptime, duket se nga njëherë vlera e madh voglit, vlera jetës e madh voglit, nuk përban vlerën vetvedi dhe me mendje lehtësi më të madhe nërpritet një jetë e cila është në fazat e saja fillestare, por në disa raste edhe shumë të avancume. Mos harrojmë se jeta jonë nuk fillon mas 9 muajve, por fillon që nga i moment i ngjizjes dhe nga i moment është gjithmonë i shenjt, është e shenjt dhe e patjetërsueshme. Njeriu nuk është më i rëndësishëm atëherë kur është 2 muaj, sesa kur ishte një ditët ose edhe një sekondët. Njeriu është njeri, nga fillimi deri në fundin, përfundimin e jetës së tij natyrore. Nuk është një të ndërpresësh kur jetën, shton Don Vlash Palaj. Lutja jonë shkon edhe për ato persona, sepse ato duhet të jenë të vetëdijshëm se nuk është mirë me ndërprer kur jetën. Nana Tereza thotë, nëse një fëmijë vjen në mënyrë të padëshirueshme, në mënyrë të parregullt, edhe thotë gjithmonë bën këtë sakrificë, lindë sepse e rriz vetë. Prandaj Kisha e ka këtë mundësi, ka këto hapësira që të hapë dyrët e saj edhe institucionet e saj për mirëpritjen e jetës njerëzore, zhvillimin e saj dhe përgatitjen për një jetë shoqënore. Në lidhje me këtë çështje, jo vetëm kësaj here, por vazhdimisht do të bashkëpunojmë me Lëvizjen për jetën në mënyrë që të japim edhe kontributin tonë në këtë çështje. Shumë nëna në pamundësi për të mbajtur fëmijët e tyre zgjedhin rrugën më të gabuar, atë të abortit, duke i marrë në këtë mënyrë jetën, foshnjës që është gati për të dalë në jetë.